Një studie e fortere përfshiu pjesën më të madhe të territorit këtë të hënë. Për pasoj në detë është ndaluar lundrimi mjeteve të vogla dhe atyre të peshkimit. E era ka momentit veçanta që është edhe mbi 70 km në orë, flasim në brigje detare në detë të hapur. Jo vetëm erë, por studia ciklonare që ka goditur vendin tonë u shoqërua këtë të hënë dhe merre beshe shiu. Më problematike situata ishte në Durrës, ku pati përmbytje. Si shihet edhe nga pamja, disa rrugë të qytetit për pak orë u mbuluan nga ujë, duke u vështirësuar kështu qarkullimi i automjeteve, por dhe i këmbësorëve. Si pasojë përmbytjeve, Federata Shqiptare e Futbollit anulloi dhe ndeshjen e parashikuar këtë të hënë mes Dinamo City dhe Teutës, që do të luajë në Niko Dovana. Rreshtet e shiut u zhvendosën edhe në Tiranë, por me një intensitet më të ulët. Sinoptikanët parashikojnë situatë problematike dhe në veri perëndim të vendit. Rrebeshë shiu, stuhi detare, her pas here në formë shtrëngate rreshje dhe raportohet në Shkodër, në Lezhë, në Durrës, Elbasan, do ketë Vlora her pas here probleme dhe zona të Gjirokastër dhe Saran. Të martën rreshjet, por dera pritet të dobësohen. Dita e martë, dita e mërkurë dhe dita e njëte do të ketë rreshje më të pakta. E premtja dhe fundjava pritet të sjellin kthjellime në të gjithë vendin.